Këtu në Shqipëri nuk e respektojnë. Ai që është me Covid, unë njoh një. Po. Një të njohën time që është në Tiranë, është me Covid, shko del kafe për qefin e vetë. Kjo është problemi. Dhe kështu që këta të jenë të... Po çfarë të thot, kur i thua pse del në kafe, pse nuk e zbaton karantinë, çfarë thot, me çfarë ideje del? Unë jam zi, dhe kam fillu të ofenduar, por imagjinoje. S'kam qitë e më, vetëm me denancu, me shko për qitë që... Po aji çfarë të thot, që pse del? është femën, më burë, është femën. Po çfarë thot ajo atyre? O, po të të bëndë të pi kafe, po pi e... Që si kam thonë më, orë ti, orë ja një tjerë, me unë nuk kam gjohën, orë e nuk e ti nuk e gjohë, po është tjetëri që është me i smurë si ty e dhe pëdes, se do të bosh ti se bepë që tja një të smurën tjerëve. Jena dhe ne vetë më andë, jena dhe ne vetë e burë. Po, po. Jena ne që nuk e respektojme e burë, karantinën. Gisha i diçka më falë se... Po, po. Njova një në akord që i zoj në akord që atje që thante për është partia dogmatike është reale. I thema sajtë zonjës, o zonjë, nuk është reale partia dogmatike, vetëm shiko, ka prishur fabrikat e Shqipërisë, që këta pjesënjës që i shanë ti këtu, këta kanë drejtu Shqipërinë, këta kanë punu, nuk du t'ja ullë shposhtë, si i boni komunizmi, ja me ja si i boni popli shqiptar ata fabrika, ma gjinoj ata prishën ullën herë në kërdesin, bran 26 vetë, bran 21 janari, volën sa i desh qefi, edhe kjo është partia demokratike, më vje kjeq, nuk du të mbrëjmë ne, unë mbrëjmë avokatin e djallit, se këta janë djallë për mu mërbur, në dy katë, se më thamoj për socialista e. Unë nuk jam asë socialist, unë nuk i du asë një, nuk votoj asë një në këtë. Se, nuk kam bo për Shqipërin më randi, kanë 30 vjetë më që talen me ne.